Kryeministri Turk Recep Tayyip Erdogan deklaroi se nuk do ta toleronte korrupsionin as në familjen e tij. Ai është shprehur se nuk do të njihte fëmijët e, e tij nëse ndonjë prej tyre do të ishte përfshirë në korrupsion. Ne duhet të llogarisim veten para se si të merremi në llogari në ditën e gjykimit. Me lejonin të jemi qartë, në qoftë se njëri nga fëmijët e mi do të ishte përfshirë në korrupsion, unë nuk do ta njihja, ka thënë Erdogan në aktivitetin e zhvilluar me rastin e 100 vjetorit të shkollave të larta të njohura si Imam Hatip. Pak dit më par, autoritetet Turke e pushuan nga detyra disa prokuror të lartë si dhe krye prokurorin e Stambolit, që nga koha kur prokuroria e Stambolit ka njësu një operacion të gjërë antikorruption në rethin e ngusht të kryeministrit Erdogan, qeveria ka filluar spastrimin masiv në radhët e policis dhe gjyësorit për kryeministrin Turk i cili i ka shpallur luft të hapur i shaleatit të ti. Fethullah Gülen, i cili drejton një vlazrit të fushishme fetare të kudo ndodhur në këto dy korporata profesionale, Kooperacion i gjërë është një operacion i ndyrë kundër qeverisë të ti.